dikush që e përmend Allahun dhul gjelal, ati në e kush mi fal, Allahu e din që e përmend. Edhe Allahu thot, oj me laqet e mija, unë e pe duhe filani. Dune edhe ju, janisin me laqet dhe thot me dasht. Masën e me laqet, i inspiroj njerëzit edhe i thojnë, oj njerëz, Allahu dhul gjelal pedon filanin, dune edhe ju atë njeri. E masën e qaj njeri, në mesin e muslimanve, ashtë i dashën. Pse? Se Allahu pedon. E kjo që shkon, a pëshe shkon njerë të zoti, e masën e i kthehet, të me laqet, pitë me laqet kthehet të njerëzit, e masën njerëzit janisin me dash dika. Sukur për shemë, nëse mujna me prunë në shemë, këtë muslimantë për shemë, shka janë pak me që shka e dinë do levizit vogla dë njojës, e dojnë Erdoganë. Jo vështë të nakëtu, po edhe Arapër që shka janë, apëton, i kanë harru më mretin të vetë dhe kryetarët të vetë, i kanë sytë ka Erdoganë. Pse i kanë sytë kaj? Sa i po banë veprat mira. Pe përmenë Allahin. Ku pe përmenë? Parlament. Spedia e kini pa më Afrika, apëton, parlament dhe që ka ndëke, edhe asë kjegoj ke ilahin tala al-bedru alija. Kur akon kjo? Dhe thëtë në parlamentin e Turkijës, apëton, pi, kër ka dekën ki Kemal Ataturki, sa përmenë ati zotin. Ama qka, ki erë, e bonin një ndryshim, në parlament, për para burave shtetit, pe madhën ka Allahum. Pe spjegon dashnin dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ta është normal që Allahu dhul gjelal është i knasht me një veprim t'ju, i thot me laqeve, unë e pedu, dune dhe ju, e me laqeve, masën e inspirojt njerëzit pa konë Turki hiq, është i gasur me shku mu bon ushtari i taj përdogon. Dhe thot, sa ma shumë, shka ta përmenësh Allah, sa ma shumë, shka të bëjnësh vepra për Allah, qash ma shumë, me laqet, lutën, për ty të Allahu, inshallah Allahu dhul gjelal në banë pëtine.